Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti, qofshin mbi profetin ton, Muhammedin a.s. Pyetje, cilat janë shenjat e vogla dhe të mëdha të ditës së gjykimit? Përgjigje, shenjat e ditës së gjykimit janë ato që paraprin ndodhin e ditës së gjykimit dhe tregojnë për afrimin e saj, të cilat ndahen terminologjikisht në të vogla dhe të mëdha. Të voglat në shumicën e rasteve paraprin shumë herët ndodhin e ditës së gjykimit. Disa prej tyre kanë dalë, janë analizuar dhe kanë përfunduar e mundet të përsëriten. Ka prej tyre që janë shfaqur e vazhdojnë të shfaqen dhe ka prej tyre që akoma s'kan dalë, por padyshim do të shfaqen ashtu siç na ka njoftuar i sinqerti që flet vetëm të vërtetën. Muhamedi, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Shenjat e mëdha janë ndodhi të mëdha. Shfaqja e tyre tregon se është afruar shumë dita e gjykimit dhe ka mbetur fare pa kohë për ardhjen e asaj dite të madhe. Shenjat e ditës së gjykimit janë të shumta dhe shumë hadithe të sakta tregojnë për to. Ku për tyre janë dërgimi i profetit ton, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Vdekja e profetit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, shlirimi i xhamis Aksa, murtaja Amawas, qytet në Palestinë, shtimi i pasurisë dhe mospasja nevojë për lëmoshën, shfaqja e trazirave fitneve. Prej trazirave në fillim të përhapjes së Islamit ishte vrasja e Uthmanit, Allahu qoftë i kënaqur me të, dhe lufta Mauqi el-Jamal dhe Siffin, shfaqja e Khawarijve, lufte harra dhe sprova me fjalën se Kurani është i kryuar. Shfaqja atyre që pretenduan rejshën profetsin, si Musejlem el-Kedhab dhe el-Eswat el-Anesi. Humbja e amanetit, prej shfaqjeve të humbjes e ti, është ngarkimi me përgjegjësi i disa njerëzve të cilët nuk janë të aftë për ato përgjegjësi dhe punë që ngarkohen. Marja, humbja dijes dhe përhapja ignorancës. Humbja dijes vjen me vdekjen e dietarëve, siç është transmetuar nga Buhariu dhe Muslimi. Përhapja e moralitetit kamatës, pirja e alkoolit dhe shfaqja e muzikës, garimi i barinjve të dhenve në ndërtimin e pallateve të larta. Të lindë robëresha zotërinë e saj, në kuptimin e këtij hadithi ka disa shpjegime të dietarëve. Ibn Haxheri, Allahu më shëroft, zgjodhi si shpjegim të hadithit do të shtohet mos respektimi i prindërve prej fëmijëve, ku fëmia sillet me nënën e tij, siç sillet zotëria me robëreshën e tij, me nënshmim dhe sharje. Shpeshtimi i vrasjeve, shpeshtimi i tërmeteve, shfaqja e çarjes së tokës, zhdërimi i njerëzve në majmun e dera dhe zbritja e gurëve nga qielli. Shfaqja e grave, që janë të veshura, por në realitet ato janë të zhveshura, shpeshtimi i dëshmisë së rreme dhe fshehja e dëshmisë së vërtet. Shtimi i numrit të grave, toka e arabëve do të zhndërohet në kopshte dhe lumej. Zbulimi i lumit e Ofrat dhe shfaqja një mali me arë, kafshët dhe sendet do të flasin njerëzve. Shtimi i rumëve dhe lufta atyre me muslimanët. Shlirimi i Konstantinopolis, ndërsa shenjat e mëdha janë ato që i ka përmendur profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, në hadithin që e transmeton Hudhejfe bin Esid. 10 shenja: tymi, dexhali, kafsha, lindja diell nga perëndimi, zbritja e Isait alayhis salam, Ya'juj dhe Ma'juj, 3 tërmete në lindje, në perëndim dhe në kadiçullën arabik. Këto konsiderohen 3 shenja në vetvete. Zjarri që i detyron njerëzit të mblidhen në vendin Sham, ku do të vdesin aty. Këto shenja, kur të shfaqen, do të pasojnë njëra tjetrën. Nëse del e para, tjetra pason e pason me njëherë dhe nuk ka ndonjë argument të sakt që tregon për radhitjen e tyre.